Në takimin e sotëm të kabinetit të drejtorve të komunës së Prizrenit, e ku në këtë takime ka udhëhequr kryetari komunës së Prizrenit, Shaqir Totaj, pas një mbledhje mjaft të gjatë konsultive. Zëdhënësia e komunës së Prizrenit, Jona Hoxha, me këtë rast njoftoi se në këtë takim i pari komunës Shaqir Totaj ka kërkuar nga drejtorët e ekzekutivit që të përpilojnë programat e tyre si dhe programat e drejtorive së bashku me stafat e tyre për të qenë sa më afër kërkesave të qytetarëve. Folur dhe për organogramin dhe të bëhet një organizim i drejtit të gjitha drejtorive dhe si cila drejtori të ketë stafin e tyre me detyra dhe përgjegjësi të sakta, që se cili njeri i cili është duke punuar në komunën e Prizrenit të ketë një plan pune dhe një detyra dhe përgjegjësit e ndara për punët që ata i bëjnë. Në të njëjtën kohë kemi diskutuar dhe për secilën drejtori për prioritetet që ata do kanë gjatë këtij viti. Ata do bëjnë një plan të prioriteteve në bazë të prioriteteve dhe programit që ne kemi pasur gjatë fushatës. Disa prej projekteve patjetër do të janë futur, siç e dini, në buxhetin e ri që kemi votuar me 31 vjetor të vitit kaluar, kështu që ato punë duhet të përfundohen nga drejtoritë. Kjo ka qenë në përgjithësi, domethënë se çfarë është diskutuar në këtë mbledhje, duke qenë se vendimet në bord nuk kanë filluar akoma të bëhen, duke pas parasysh që drejtorët kanë 10 ditë pune tashmë dhe ata janë stabilizuar në drejtoritë e tyre, kanë filluar të marrin raporte për punët e kaluara të bëra dhe kanë filluar dhe të bëjnë disa analiza mbi punët që janë përfunduar, ato në proces dhe punët e reja që do të zhvillohen nga drejtorët e rinj. Ajo tha se me të filluar punën aktive dhe programet e secilës drejtori do t'i prezantojmë para medjave. Janë projekte në proces që do t'i shpallim edhe vetë dhe do t'i shifni. Për shembull, një prej tyre ka qenë edhe ftesat për merremetimet që kanë përfunduar, ftesat për kulmet, që vetëm i kemi bërë ftesat për qytetarët për me apliku. Pastaj ka edhe punë të tjera, siç e dini, që kanë qenë premtime tonat elektorale, të cilat do t'i shifni në ditët në vazhdim, pasi që të merren vendimet, sepse akoma jemi në procedurën e mbledhjes së informacioneve dhe përpilimit të planeve të punës. Në momentin që do t'i kemi, patjetër do t'jemi transparent dhe do t'i tregojmë të gjitha medjave dhe do të bëjmë dhe një prezantim para medjave të projekteve që do të zhvillohen. Kurse nga sot u tha se drejtorët do të fillojnë konsiludimet me programat e drejtorive përkatëse që të jenë sa më të afërt për të kërkesat e qytetarëve.